Për mbytja dramatike Vlorës, ku shumë qytetarë biznese humbën pronat, nuk erdhi prej natyrës, por prej ndërtimeve pa kriter, kanaleve që nuk pastrohen dhe hidrovorëve që nuk punojnë. Të gjitha këto do të analizohen, tha prefekti Vlorës, Kristo Koço, me qëllim vënien përpara përgjegjësisë të titullarëve. Është që ne duhet të shkundim administratën. Të jesh punonjës administrate, se cili duhet ta ndjej që nuk është vetëm për të marrë një rrog dhe të qëndroj indiferent, por duhet të bëj detyrën funksionale dhe të shërbej komunitetit në çdo moment. Prandaj paguhen njerëzit me lekët e taksa paguesve shqiptar. Dhe kjo ka shumë rëndësi që ta ndjejmë edhe nga ana si detyrë funksionale, por edhe nga ana morale, detyrimin për të shërbyer në çdo moment komunitetit. Duke folur për reportëve, prefekti shton se qytetarët u kapën në befasi pasi institucionet lokale nuk reaguan në kohë. Ai tregohet i rezervuar për emrat, por thotë se në bazë të analizës së fakteve do të dalin përgjegjësit. Me seriozitetin më të madh, të ulemi dhe të diskutojmë dhe të analizojmë situatën e kanalizimeve nën tokësore. Duhet ta shikojmë në tërësi gjithë infrastrukturën, qoftë edhe të kanaleve të ujrave të larta, por edhe të kanalizimeve të brëndshme, por edhe problematikën që është shkaktuar në Vlorë edhe nga lënia për një kohë shumë të gjatë të kanaleve firmat të cilat nuk kanë përfunduar punimet në afat dhe kanë shkaktuar dhe shkaktuar probleme në qarkullim. Ndërsa kontrolli i lartë i shtetit bën të ditur se ka nisur auditi në disa institucione të pushtetit lokal dhe ato qendror, si për shkaqet që quan në përmbytje, po ashtu edhe për menaxhimin e situatës nga institucionet përkatëse. Ndërsa Partia Demokratike shkon më tej duke kërkuar përgjegjësi penale për shkaktarët e përmbytjes, Kroi PD-së së Vlorës Atirt Hoxha depozitoi kallëzim në prokurori me një sër faktesh për drejtuesit e institucioneve që nga Bashkia, Bordi i Kullimit, Ujësjellsi, OSHE e të tjerë. Kallëzimi jonë është sa i përket shpërdorimit të detyrës, ne jemi në mendimin se këtu është shpërdoruar detyra dhe normalisht kjo është detyra që lind sot ndaj prokurorisë, organit akuzës, për të bërë evidentimin e përgjegjësive dhe për të nxjerrë pastaj se kush janë institucionet, drejtuesit e institucioneve të cilët nuk e kanë kryer këtë detyrë dhe normalisht kanë shpërdoruar detyrën duke shkaktuar dëme të cilat sipas po deklarimeve të qytetarëve llogariten në qindra miliona euro. Nga kreu i bashkisë, nga emergjenca civile, nga OSHE-ja, nga Ujësjellës kanalizime, pra këtë është kompetencë e prokurorisë për të hetuar dhe më pas për të nxjerrë përgjegjësit sa i përket kësaj ngjarje. Shumë banesa e biznese u përfshin nga vërshimi ujit më 4 tetor, teksa u paralizua qarkullimi në qytetin e Vlorës. Tashmë, situata është normalizuar, por shenjat e përmbytjeve janë ende të dukshme, ku qyteti ka rrugë institucione të mbuluara nga balta. Përmbytjes nuk i shpëtuan biblioteka dhe kisha ortodokse.